Advance for time. Jo, tani dale, lexoj mirë tani çfarë është ajo, ç'a thua. Po si ta lexoj, unë vetëm shqip ditë lexoj, unë si jam djella që e deguston kështu në mënyrë automatike gjuhën Google Translate. Tani nuk e shikon ç'a thot, e lexon, lexoj mirë. Po nuk e lexoj dot, pra se s'e di çfarë është gjermanisht, çfarë është ajo, Times, Time, po, Times e diun, Times është angli. Okej, shumë bukur. Turistët britanik zgjedhin Shqipërinë për pushime në Vjeshtë. Po, pra e zgjedhin ata për pushime në Vjeshtë. Vinë ata këtu nga Anglia, këtu tek neve. Shumë mirë. Tashi unë këtyre turistëve britanik, me thënë drejtën, do t'i kisha sugjeruar liçenin e Oshtunit. Oshtunit? Po. Më falë, po kjo ndodhet brenda Shqipërisë? Apo jashtë kufive, Kosovë, Maqedoni, Malizi, se kam dëgjuar ndonjëherë këtë? Ky liçeni ndodhet në Rogozhin, Jona. Po pse kisha menduar se ishte kështu, këto liçenet janë të Lurës, të Belshit, pas ka dhe andej? Po, shiko, teknikisht ke të drejti, sepse teknikisht liçeni Oshtunit në fakt është rezervuar. Mos e fut kote. Ne qa do vinë këta nga Times, ande ti do vinë të shikojnë rezervuarin ton këtu? Po, edhe të hanë peshk të freskët. Po pse mos ka peshk Anglia ande? Më falë, se dy gjëra duhet i dish të edhe gjithë kjo gocë e formuar me background, me gjitha si. Ku mundet a i në Angli që ta kapi peshkun vet me dorën e vet aty edhe ta fusin tigan? Pse pas kam bërë kështu si atrakcion turistik, që ven kapin kështu peshk me rjeta vet? Po ju më je kap me dorë, po të them, me dorë, moj. Si me dorë vet? Ja ta shpjegoj unë. Është tha rezervuari aty? Po? Edhe ka ngecur peshku në lucë, edhe s'është vështirë, zja dorën, frape, merë peshkun edhe tigan. Në qua Majdar Gjoga, lindur edhe banuesi këtij fshati, njësisë administrative Lekaj. Sot bashkia Rogozhinës dje ishte Kavaja. Në mbështetje të bërës një akt marrëveshje me NRZP-n e Kavajës, të shitblerjes së rasatit të hedhur për llogari të ndërmarrjes ku Sharbeja, me rastin përfitimin në shkallë kombëtare të ekonomisë, arritet të bëhen një akt marrëveshje të shitblerjes, ku këtu disponohet akt marrëveshje shitblerjes, mandati aktimit dhe më orientuan që të shkojnë në gjykat për të regjistruar si personi i tillë me të deri në ushtrimit të aktivitetit. Si rritës, gjuajtës dhe tregtar peshu, duke ushtruar kujdesën për rritjen e tij, në vitin 96, në bashkëpunim me fjalë të përpilimit të një proces verbali, bordi kullimit me shoqatën për dërimin të ujit, që i derdhë lek në shoqatë private, në rrugë private dhe i merrte në rrugë private, jo në rrugë ligjore, sepse kishte llogari me vete. Po nuk i derdhë llogaria e saj, sepse donte të dëshmonte një vendim i gjykate të ankuar në 3 shkallë gjykimi. Në gjykatën e parë të shkallës Kavaj, në gjykatën e dytë të apelit të Tiranës, po ashtu edhe të Kasacionit, që sot gjykata lart. Vitin 2013 ma shkaktuan një dëm të ngjashëm si 96, duke pasur 80.000 kokra rasat peshku, ku mandati i rasatit është këtu. Rikap vetën bëj 5 lekë, hull për rasat peshku në vitin 2022, 30.000 kokra rasat peshku. Në vitin 2025, nëpërmjet neglizhimit të bërjes së punës, të hapjes dhe të mos funksionimit të rregullt nëpërmjet atij që shërben aty, kjo bëhet qëllimshme nëpërmjet një grupi si kryetari i bashkisë Edison Mamolla, agronomi, që thotë nuk i njeh dokumentet, kur këto dokumente i kanë njeh 3 shkallë gjykimi e nuk i njeh ky. Ti kishe licencën dhe ushtrimin e tyres? Me licencë, me numër NIPT-i, me vendim gjykate, me gjithë gjërat, me deri në ushtrimin e aktivitetit. Kam një akt marrëveshje me fjalë me bordin e përgjithshëm të kullimit në Ministrinë e Bujqësisë, ku akt marrëveshja është pa afat. Citohet në një fragment që thuhet: afati i kësaj akt marrëveshje përfundon në kohën kur mbaron certifikata e ushtrimit profesionit, që s'mbaron. Mënyrat e heqjurit që më hoqën mua se kam pas në licencë edhe menaxhimin e ujit, përveç rritjes gjuhëtisë, taktimit peshkut. Kur ju hoqën nga menaxhimi i ujit? Pra ju ishit këtu punonjës 6 vite rresht, nga 2018 deri në 2023. Dhe çfarë më mbajnë në këtë rezervuar? Ushtroi kujdes për ujin me majtën e digës poshtë të portave. Me leje të kujt? Me leje të bashkisë, nëpërmjet një proces verbali. Nëpërmjet një proces verbali, i cili t'i jep të drejtën ta ushtrosh të detyrë. Ta ushtroj të detyrë. Mirë, po në mënyrë të pa rregull, në mbështetje të forcës, që autoritetet gjoja të agronomit të bashkisë, pa bërë dorëzimet, ata vjen modifikojnë me fjalë mekanizmat, edhe hapin portën për vaditje. Që duhet ta dorëzojë unë herë, pa ta mirë të burri huj, ose dikush tjetër qoftë ai. Pra, ato vun një punonjës tjetër? Po, që ishte në shkelje, ka më krye. Më thirr mua të bëj dorëzimin, edhe emra tjetër. Okej. Çfarë dëmi ka ky rezervuar? Ky ka një dëm për momentin aktual në
Shikojmë se ka shumë pesh Me të ngordhur. Këtu ishin 30.000 kokra asat peshku, të hedhur në vitin 2022, edhe në rritje sipër. Minimalisht, i kilë gjys, 300, 3 15, dhe më thonë i bi 4-5 kuntal peshk. Minimale për 2.000 lek kilën, se 3.000 lek ka shku i kile fasule. Pra ju kishit statusin edhe të licencës për të peshkuar këtu, por edhe për mirëmbajtjen e Për ta tregtuar për gjithë gjanat. Këtë në mënyrë arbitrare, me fjalën me heqin mua në mënyrë të pa rregull, duke saktuar tjetër. Mirë më dakord, se sem kundërshtim, po pak dhe mua më mlanë hahet ka puna ime. Pra të lejnë që ti të peshkosh këtu. Po në këtë gjendje që është rezervuari, si mund të peshkosh këtu? Se mendoni që është bërë ky dëm në këtë rezervuar? Ka pasur kaq shumë peshë dhe kaq shumë aktivitet. Ky u gabon në mënyrë të organizuar të mirëfill kundrejt i personi. Për të zëvendësuar juve, është fut një person tjetër. Patjetër. Po tani ky personi këtu nuk ka asnjë lloj detyre këtu, se përdesë është tar rezervuari, si mund të ushtrojë detyrën këtu? S'ka ku të dini me ata e din ato. Gjatë këtyre viteve ju e keni menaxhuar këtë situatë. Për 6 vjet. Për 6 vjet. Nuk shuaj me këtë gjendje. Nuk ishte thar ndonjëherë rezervuari. Asnjëherë. Keni shkuar në bashki për këtë ankesë, çfarë ka? Shku. Çfarë ka? Një bisedë lirë me kryetarin e 2000 fjalë, një reagim idiotesk për mua. Ha? Në logjik, në sajtë përgjigjës, i kishon një detyrim. I kishte detyrim personit që ju zëvendësoi juve. Çfarë detyrimi thoshë? Ngeli. Atë diku ka qenë i mbushur me ujë ky rezervuar, se shikoj mentalisht është tar. Rezervuari ka qenë i mbushur aty 1 metër e gjysmë në shek. Kë sheka lart aty. Po, 1 metër e Që i gjysmë. mbushur me ujë, pra këtu jemi në ujë ne. Në ujë. Po në anën tjetër deri sa ka Në qenë? anën tjetër mbi penxherën e digës. Vallai, ne ke 4 metra është. Ka qenë 4 metra i 4 thellë? metra kusuar, 4 gjysmë. Më shumë. Sa Personi ditë mund të ketë në këtë gjendje i bie? I gjenë se të një, kujtë sa da sot ka. 2 javë. 2 javë. Për 2 javë është tar kështu komplet. Po. Franci, tani të jemi serios, të jemi emision serios, duhet të jemi serios me këto gjëra, që janë këto kështu? Më falë, ku e pe mungesën e seriozitetit të unë? Po tani a theti jo turizmi, jo peshku, jo midhja, po të lutem shumë, po ku ishte, që ishte, ku e ke atë ti që më the, mua kapet peshku me dorë? Më falë, ku gënjeva? Të thash rezervuar? Ja, ku e ke rezervuar, vetëm hapet pak porta. Të thash peshk, zjate dora, mere peshkun të luca, gatuaj, ku gënjeva? O tani më falë me Franci, pa ishte peshkin ngordhur, me po ku hajt peshkun ngordhur? Më falë, më habit fare me këtë perceptimin tënë. Se unë personalisht pesh të ngordhur kam ngrëngjit jetën ti, mos ke ngrënë ndonjëherë pesh të gjallë? A tani jo, se sëmisht hapësh gojën atje në mes të ujtë, se të mbushet goja me ujë. Pikërisht Por gjithsesi, Franci, atje me sa di unë kur kapen rjetat, peshkun e kap të gjallë rjeta. Po pra gordh. Të gjallë e kapti, po ti e merë në shpi, e pastron peshkun, e gatuan, a nuk ngordha i kur gatuat? Franci, ke parasysh atë shprehjen që thot peshku qelbet nga koka? Këti kishte vaj qelbja deri te bishti. Po pra, se ka një javë dhe lati na vjen era peshk i qelbur se kishte rënë aty te rezervuari dhe nuk po ikën era. Atë duke qenë se këtu është shumë balt dhe këmbët e mia fundosen brenda, shikoni pak këto peshit këtu, të cilët kanë ngordhur. Kam zbritur në rezervuarin poshtë dhe shikoni pak se çfarë dëmi është bërë në këtë rezervuar. Mira pesh të ngordhur. Shikoni pra këtu, i gjithë ky rreshti këtu me pesh të ngordhur. Shikoni pak se sa të mëdhenj janë këto peshit këtu, të cilët kanë ngordhur. Ky rezervuar mbetet akoma i tharë dhe për më tepër i kanë ngordhur të gjitha këto gjallësa ujore. Atëherë, kjo është diga e cila sipas qytetarit
vlente për mbylljen e saj në mënyrë që pusi nëpërmjet rezervuarit të furnizonte tokat për të vaditur. Ky është një proces verbal mbi hapjen e rezervuarit. I mbajtur sot me datën 28/6/2013 ora 10:00 në fshat në Kështun mbi hapjen e portës së rezervuarit në prezencë kryeplakut të fshatit Kujtim Habibi, përgjegjësi i shoqatës ujërave Masar Zebeli, specialisti i komunës Shpëtim Vishulli, si dhe zotëria Hajdar Gjoka mbi hapjen e portës. Do të bëhet graduale dhe në funksionim të mirë të rezervuarit. Garantojmë thotë që do të lejmë kuotat e nevojshme për peshkun. Mbasi mbaroi sezoni vaditjes, ujiti ka shkuar në Peru, që kishte mundësi ta ruajë kuotën e duhur. Bie ujiti pingul, vjen horizontal, ndërpritet nga portët. Ai është pusi atje, ëh? Po. Ka qenë në thellësi të ujit. Po. Edhe bien vertikalisht edhe ndërpresin portët. Tu mbylleshin portat dhe funksiononte ai pusi për të vaditur. Po. Këtu janë dy porta. Këto bëjnë pjesë ka portat e mëdha. Edhe del ujiti te ke fiku. Del uji. Aty është një port tjetër që mos më ikën pru, Te fiku aty poshtë. Por të mori drejtimin nga djathta. Po. Edhe ti ke fshati për te që quhet Gërmej. Tani me çfarë vadisje të fshatarët aty? Jo, tash s'ka vaditje mos, mbaroi vaditja. Mbaroi. Kishte mundësi që të lindë rezervë për gjatësinë e peshkut. Po ata lënë të qëllimshme, hapën portën tonë bide ujin pru. Pa vetë bashkia, nëpërmjet një grupi të vetë organizuar, keqbërësish ndaj një personi. Shikoni pak edhe këtë vargun tjetër me peshk të ngordhur. Dhe këtu vazhdon të mbaj një erë shumë e rëndë dhe asnjë nga institucionet nuk mban përgjegjësi në lidhje me këtë rezervuar. Moj, si që më kujtoj kjo diga e hapur mua? Një histori e largët shumë që në 2002-shin, për atë e ke? O Juli, të lutem, dire pak foton? Ja. Kush e përmbyti Tiranën? Rakipi tregon si qante Rama dhe i lutej më shpëto. Po si ishte kjo, Franci, ma kujto pak, si ishte kjo historia? Në vitin 2002 me Rama ka qenë kryetar bashkie, e diti. Dhe në ato kohë siç pati një defekt diga, edhe ta mori ujë mbar gjithë Tiranën, nga sheshi Wilson, Tiranë e Re, deri te Lana. Kjo ka qenë ajo periudha që ka qenë nën kryetar bashkie Blendi Gonxha? Bravo, dhe Gonxha pastaj dha dorëheqjen edhe ja futi për kurbet. Po tani këta në Rogozhim pse e kanë hapur? Për të njëjtat motive. Për të përmbytur Tirana? Jo, më jona, si për të përmbytur, për faktin që siç kishte një problem aty te porta e digës, edhe u hap diga, do me thënë, edhe e përmbysi. Kjo është e përmbyti, më falni, se nga trojë. Tani, edhe gjitha i vestim që kishte bërë Hajdari në rasat e peshkut? E mori lumi. Po si e mori lumi? Kush e dëm shpërblem tani këtë, që i ku peshku? Qa dëm shpërblimi me qa i ke këto? Si të dëm shpërblej me taksa tona? Po jo, më i zemra i me sy, qëteturim ka, fundja fundit. Më falë, se nuk të dija ka i shpirt zezon të, nuk të dija ka i shtë keqe, që ke këto që thua? O, më falë, nuk e them unë këtë, dhe nuk është mendimi im. Unë po flasë për konceptin e shtetit jona, dhe ja, se e kam këtu në skalet të shkruar, që ta di se mos më thush shpirt zez. Po, me fakte, mjep me fakte të lutem. Tani, si thua ti, që shteti ta dëm shpërblej me taksa tona e përsëris dhe një herë. Si, që ka kjo punë e madhe si u bët dëm zotëris, të lutem shumë e në të Tani falë të ke për atë palloshin e gjatë. Që ishte kjo? Zdi që unë këshu dëgjova që e thërisnin atje në qeveri. Tani qose së është këshu nuk e di unë e tërheqë mbrapsht, po? E kam dëgjuar dhe unë. Jo, me thënë të drejtën, unë do të thoja konceptin e doktor Adhamudhit, që do me thënë të dhëm njëri sy, hiqe shpëto tjetrin. Edhe kjo, ka problem, porta e digës, hiqe shpëtoje. E po tani më falë, po djersa ati tjetrit, po biznesi ati tjetrit. Greqia ja ku është, 1:20 është Athina. Qantën më kraj edhe kurbet. Këto e thua ti? O, më që mëndi, e thot Skaleta, do të ta them qa kam shkruajtur.
Po kush jam unë që ta them, vajtëm ne te bashkia, dhe bashkia na sqaron pse e hapëm digën. Më pëlqeu. Po për pjesën e Hallexhiut, ajo që na intereson si emision, nuk na tha gjë. Në lidhje me rezervuarin në fshatin Okështun, do t'i drejtohemi bashkisë së Rrogozhinës me zotin Hajdar për të marrë një përgjigje. Përshëndetje, si jeni? Mirë. Atëherë, ne kemi ardhur për një shqetësim lidhur me rezervuarin e Okshunit. Ndjeni që ai rezervuar është tar komplet. Jemi në dieni sepse Ministria na ka dërguar të shkresë në Ministrinë e Bujqësisë nga data 2/10/2025. Edhe na thotë që zbrazën e ujit në rezervuarin e Masbushin e tij derisa të rregullojmë partë. Jo, ku zbraz masi, kom biseduar me administratorin për Po pse është tar rezervuar? Sepse parta ka një defekt gomina dhe ka rrjedhje të ujit. Sepse nuk e rregullojmë dot me ujë brenda, sepse presioni i ujit është tepër i madh dhe sfutet dot kush brenda. Në datë 15 kom Ti shkruaj biseduar një me ndotje shumë e madhe edhe mezi rrieshe, me thënë drejtën. Gjallësat ujore ishin lënë aty të ngordura, për vaditje uji nuk funksiononte, pra siç punizonte gjithë fshatin. Tani, Ministria më thotë që ta zbrazim e të marrim masa për rregullimin e Ai është zbrazur, pra ku do mbushet? Tani ne kemi zbrazur dhe e kemi hedhur në tenderim. Fituesi është tenderuar dhe do marrim masa për rregullimin. Fituesi i tenderuar, si pyllu Okshtunit me 700 hektar tokë në mënyrë të falsifikuar. Edhe kjo, e dyta. Po ashtu edhe ata që janë vendos kallom atje ke Gabina Levonis. Po ashtu edhe kompleksi. Sotria ka dhe licencën për të ushtruar detyrën atje dhe ka qenë për menaxhimin. Zotria nuk e ka të marrë me qira Sa do të pra, se thotë ja ka Ministri i 24 të vit 2017 që janë transferuar në përbashki nga Ministria e Bujqësisë, nga Bordi i Kollimit, dhe janë bërë procedura me ankan, vendin 755, kanë kaluar me ankan, janë bënë në ministri. Tani unë 2 vite kam drejtorinë e Bujqësisë dhe unë shoh letra. Do marrim masën bazë ligjore që të vazhdojmë rregullimin e partës që të jetë edhe i gatshëm për. Ka një datë për këtë? Ka një afat? Brenda një javë, besoj se do të Brenda kësaj jave. Do furnizohet pra me ujë rezervuari. Me datën 15 unë kam biseduar me dëshirë, duke më kërkuar mendim se si për ta mbyll. Jo për ta hapur, të shkruar ai aty gjatë bisedës me mua me ju. Ju me zot nalë më sa nga i të zone, duke më një gjugje, jemi duke i boj shkres Ministrisë Bujqësisë në kohën që kur u mbledh puna. Problemi u acarua. Tani parta është mbyllur në mënyrë të rregullt gjatë Parta nuk funksionon. gjatë procedurës që Një fjalë se ka ushtruar dhun fizika aty, edhe u kam menjanu. Tani nuk e di. Shumë kom net 6 vjet. Kom net 6 vjet unë aty. Ne do zbatojmë ligjen dhe vetëm ligjin. Kështu që Po u ka bën mas kërkesës. unë zbatoj kërkesën për procedurën të gjitha i drejtoj ministrisë sepse do t'i drejtoj Ministrisë Bujqësisë. Ata me këtyre shkresë që ne do të zbrazim partë. Masi më kërkoj mendimin mua kryetari i administratës i njësisë administrative, masi më kërkoj mendimin mua keni po shkresën ju për Ministri i Bujqësisë. Kërkoj mendim për ta mbyll, për ta ruajtur ujin për peshkun. Nga pamundësia për ta ruajtur, si një grup i krijuar ju, me personin që është në konflikt interese me mua, e çuta fotot e Ata dy. nuk janë çështje të mia. Se në çështë tuaj, po kujt janë? Unë do zbatoj Se ti thua nuk jap dokumentet. Unë ti shoh dokumentet. dokumentet. Ti thënë nuk jap. Dokumentet nuk nga 2017. Zotria ka një licencë për Çel po paguaj taksën vendore. Zotria ka vetëm për taksat e NIPT-it. Nuk ka. Po taksi NIPT-it paguhet herë, po. Rezervuar me qira. Figuron akoma për Po. menaxhimin e kullimit të rezervuarit, si Po punonjës. është e shkruar në abstrakte. Nuk ka Në histori. punojës edhe nuk ka asnjë lloj të drejtë për rezervarin sepse rezervarët në 2017 janë transferuar bashkive. Ti e ka bashkia pra kom? Për çfarë të bani? Bashkia thotë. Ti e ke hapsi, a ka hapur me forcë rezervarin apo? Ta hapi. Nuk ka hapur me forcë. Edhe të shohim letrat Ti. mia këto janë. Ti shkova hapur Pas ligjit rezervarin me forcë. peshkimit të rezervuarit duhet boshatise, sepse ai duhet ketë një ruajtje të ekuilibrit të Ka ujit. kushte ekologjike për të Pas punë. ligjit të peshkimit, i dërguam shkresën ministrisë dhe ministria na thotë që ju vazhdoni me procedurë për rregullimin e kësaj porte sepse pronar legjitim të rezervarit është Bashkia Rrogozhinë. Dhe nga 2017 nuk është Shkak të zbrazjes tani funksionon porta. Procedurat funksionojnë kështu. Subjekti i bën kërkesë Ministrisë Bujqësisë. Kontrata lidhet me Ministrinë e Bujqësisë për pjesën e ujit. Për pjesën e territorit do të vijë të bëhet nga ankandi që bëhet në Ministrinë e Bujqësisë, bëhet një procedurë në marrëveshje në bashki. Dhe në 2021 është fituar nga dikush një subjekt. Kush është ky subjekt? Një subjekt me emër Leshi, nuk Kush është marr ky mend subjekt? emrin. Dhe ka ardhur me lidhje me Norvegjë, por duke qenë se ai rezervuar është i projektuar për paditje, nga Bashkia Rrogozhinë është shkruar përgjigje që nuk mund lidhet kontratë. Ai s'u ka pranuar për NIPT-in për vetë faktin sepse ishte unë dy vet nuk Jo, bonin. jam i qartë. Domethënë, Ministri i Bujqësisë
I ka hapur vetë, po them. Bëhet kontrata me Ankan dhe Ministrinë e Bujqësisë, pastaj gjithë marrëveshjen me bashkinë. Çlirimi, pra arsyeja e çlirimit të gjithë ujit që kishte përvaditje. Arsyeja e çlirimit, sepse tani jemi në periudhën e vjeshtës, do rregullohet porta dhe do të futet në funksion për Ka shprehur porta dhe prandaj është zhvilluar. është lëvizur gomina poshtë dhe ka rrjedhë të ujit. Duke qenë se nuk e mbyllim dot për gjithë vitin, sepse shirat e vjeshtës e mbushin rezervarit, do fillojmë rregullimin e portës dhe ta fusim në funksion. Okej, brenda këtij muaji. Për 6 vjet qisur shkoi rezervari në Delgjeni. Fund bar. Atë siç ndoj që edhe nga komunikimi që kishim me drejtorin e bujqësisë, le të shohim brenda këtij muaji se çfarë ndryshimi do të ketë në rezervuarin e Okshtunit. Kështu erdhi dhe fundi i këtij emisionit, Franqi, jo? Nuk kam tekst shkruajtur për mbylljen në skalet, do ta mbyllësh vetë? Po, unë e thash se kjo ishte edhe gjithë emisioni dhe gjithë shka që kishim përgatitur për sot dhe do shifemi? O nesër në orën 8, si gjithmonë këtu në mëcën. Deri atëherë, bëfshi natën e mirë. Natën e mirë.